Duket se edhe autoritetet iraniane kanë marrë ndoshta lehtëshëm, nëse mund ta themi kështu, këtë sulm, pasi e kanë konsideruar të dobët, sikurse u shprehë më herët, si fishek zjarre janë shprehur ndoshta edhe autoritetet ndryshme për të dobësuar edhe fuqinë apo mesazhin që ka dashur t'i japë Izraeli nëse pranon sulmin. Duhet të ndalem pak më shumë tek reagimi që mund të ketë Irani. Në këtë qas mund të ndërmarë sulme të tjera, apo do të presë ndoshta për një kundërpërgjigje më të fortë edhe më të qëndësishme ndoshta nga ana e Izraelit ndaj Iranit, në mënyrë që të ketë një kundërpërgjigje sikurse ka paralajmëruar. Zyrtarisht nga Irani thua që nuk do të ketë një kundërpërgjigje apo një bombardim të me njëhershëm apo një lëvizje të me njëhershëm për të bërë atë hakmarrjen edhe të këtij sulmi. Gjithashtu konsiderohet që ky nuk ishte një sulm i jashtëm, pra pritet që të verifikojnë të gjitha faktet nga ka ardhur ky sulm, pasi dyshimet janë që sulmi me tre dron dhe një raket këtë ardhur nga brenda Iranit dhe pritet që të verifikohet se kush qëndron pas këti sulmi për të marrë edhe vendimet e pastajme nga autoritetet në Iran. Me gjitha të tani nuk flitet për një kundër përgjigje të me njëhershme të autoriteteve të Iranit kundër atyre që kanë kryer këtë sulm, i cili